Dyert janë të mbyllura. Ani pse ditë pune të hënën nuk u punua. E hëna 10 prillit është ditë pushimi për të gjitha institucionet e Kosovës, si zëvendësim i sedjeles së 9 prillit ditës së kushtetutës. Çdo vit kalendari i pushimeve zgjon diskutim mes qytetarëve. Megjithatë, kjo bartje e festës nga vikendi në ditët e javës ju konvenon shumë prej kosovarëve, që janë të angazhuar si zyrtarë në sektorin publik. Në pushuhet dita kushtetutës, dita e nëndë, dita e Evropës, me po pushim, se ja, me të pushuhet njerëzit. Kur dë në punuhe, ka kjo, sa duke me punuhe, po edhe pushim e pas mirë është. Për kushtetutës, po, edhe për të Evropës banë. Jo që Evropa nuk e ndryshon, e kushtetuta dhe të ketë dëpotet me votu ligjin, mund me pos pa knasi, problema është në varet kuvendit që shta vendës. Jo të gjithë mendoj njëjtë. Po jo ka shumë, edhe kem shumë festa bre, shka është po, mund nuk dhja ka në botë diku një shtetë që ka shumë festa. Thënë edhe shtetet më të zhvilluara ekonomikisht edhe nuk kanë ka shumë festa. Përveç ditës së hënë edhe e marta 11 prillit do të jetë ditë pushimi për të gjitha institucionet, kjo në ndërt të Pashkëve Katolike. Përjashtim këtu bën gjykata speciale që edhe pse Selin e ka në hak të Holandës, ajo funksionon si institucion brenda shtetit të Kosovës. Pikërisht të martën do të nisë procesi dëgjimit të dëshmitarve dhe paraqitjes së provave nga Prokuroria Speciale, ndaj ish ullheqësve të UÇK-s, Hashim Thaçit, Kadri Veselit, Jakub Krasniqit dhe Recep Selimit. Ndërku arsyet sepse kjo gjykat nuk e respekton ligjet e Kosovës i tregon avokati Skender Musa. Nesër banë sansë në harë përshkak se në shtetet përëndimore ditë përshimi është vetëm dita kur janë festat fetare së shtetërore. Pavarë se shta vjene djele, e hane, e shtune, vetëm e a ditë është fest. Dhe ta nëse përket festat i zbatojnë në festat e vendit ku janë. Si pas kalendarit të festave zyrtare, deri në fund të vitit do të jenë edhe 6 festat të tjera gjatë se cilave do të pushohet.